Unë quaj Mana, Mbucaj, vinë nga Shqipëria, nga qyteti Tiranës, edhe ati kam punuar në organizata, jam martuar këtu, në Prizren, edhe këtu kam punuar në organizata, do më ne kam pat nevojshme që ka nevoj komuniteti për punë. Kam punuar të edhe kam marrësh për tranziti që do bëheshe një qendër edukimi, dhe kështu që erdha konkurova dhe unë këtu ke organizata, ishte domosdoshme kjo qendër shumë e mirë për të fëmijë, sepse shumë fëmijë kanë qenë në rrugë, nuk shkonin në shkollë, kam pas braktisje shkolla. Dhe kështu që unë pranova në punë, kam 3 vjetë që punoj këtu, 5 vjetë, 3 vjetë, sa i vjetë. Jam e knaqur me punën, po komuniteti jonë ka nevoj shumë, në shumë fushat jetës, me kap fushën shëndetësore, arsimore, sociale. Kjo qendër ka bërë një punë shumë të madhe që këto fëmijë i ka socializuar në këtë qendër.